nëse e rëshet bashkohet të Amerikës për takua vëzët dhe mëthrat shqiptare që jemi këtu në mërgjim. Mbaj pak më lakë mikrofonin se... Unë jam nuftoni. Vinë nga Dugazini i Shkodrës në kufime qëllën. Kam 28 vite në shtetet bashkohet të Amerikës. Jam antikomunist dhe demokrat i flakë dhe kam nërin që ka marrë sot për të takua kryeministrin e shqiptarëve në Amerikë. Unë kullam lami të shkojnë gjungha, edhe bashkë kemi komunikua dhe kam mesijin të në telefonin tim, kum kje thanë për rrugën e Dugazinit e cila 30 vite e nga pa rrugë, dhe hera parë që doli duhet në burët të mëjë që duhet në Dugazin, se nuk na ka në radio në herë, erë dhe Dugazin, tërhoqe gjobat atyre që kërëvu gjobat, fole për legalizimin e tokave, e trojeve të baba e gjyshave tonë, dhe tha rruga e Dugazinit do qitet e cila u bërë realitet. Dhe kërkoj që edhe të asfaltohet, se rdo gjatë djetër ashtyre, njëra vetin shumë mirë kure përshkova. Falërimin e dytë kam, falëroj atë që kërë bashkjakun e Shkodrës e i dha kandidaturën për kryetar, falëroj gjitha të demokratët e demokratët, se socialistat e kanë pas vetin që votuën për ta, se ashtë i gjithu një Shkodrës. Faleminderit, pyetjen e ke pyetje apo vetëm? Kam edhe i falërim për vazhdimin e negociatave për të hynë në Europë, e cila ajo është që e ka prishë Shqipëria dhe përët. Pyetja e me është kjo, ne në migrim, që jemi, kena shumë dëshirë për venin tonë, kena dëshirë të gjithë me investuë si kushë sëri tjera, kisha për të kërkuë që prishë Shqiptare, a mundet me në garantuë në 80% si zemëve të venin tonë, me gjithë atje, që mos më nartë kushtetërëve shme kriteret që kanë bizesin gjithë botën, se edhe unë i majë, që në zonë teme, kur të vesh asfaltin më shosh, dhe në 200.000 e 500.000 dolari, edhe në të mos jam, unë do t'i investajti, ose në bujtësi, ose në bretëri, ose në turizm. Dhe si unë ka shumë edhe këtu në Amerikë. Të falëneroj ty dhe sa fidoj që gini ardhë këtu sëtë, falëneroj gjithë tha bashkëllëtarë, që të përdi nësët, për të mështet. Shumë falimderit. Tani, të të përgjigjem për para sa të kushtë tjetër të pysje. Se kam shumë qef kur më thonë jam antikomunist dhe jam demokrat. Jo, se kështu isha edhe unë, antikomunist dhe demokrat. Por Partinë Demokratike na e morën komunistët më të këqij. Edhe thash më mirë po bashkohemi edhe me komunistët që nuk e mohojnë nga kanë ardhë, se sa me nejtë me ata që kur ishin ke partia e komunistëve ishin më të zi të komunistëve, dhe pastaj dollën në anën tjetër edhe fillun të flasin si kur erdhën nga hona. E para, e dyta, miku im, si shtregon historia e këtyre viteve, Shqipëria nuk është ndarë mes komunistësh dhe demokratësh. Shqipëria është ndarë mes e para punëtorësh dhe demelash, e dyta patriotësh dhe nacionalistësh që i referohen flamurit vetëm për të fshehë masti, dhe e treta mes atyre që Shqipërinë dhe punën e përditshme shikojnë për te bindjeve politike. Dhe shëmbulli Shkodrës që sole është shëmbulli më kuptim plot. 30 dhe kusur vite e mbajtën
ata të partisë tjetër, se ne ishim komunista. Një herë na e dhanë mundësinë, shifeni Shkodrën si po ndryshon. Se ne jemi edhe antikomunist, jemi edhe antifashist. Dhe mbi të gjitha, se për ne ka një emërues të përbashkët që është Shqipëria, dhe për Shqipërinë ka një virtyt përbashkët që është puna. Për sa i përket investimeve, brenda pak javësh besoj, ne do të publikojmë një program të ri për të gjitha zonat malore, pikërisht për emigrantët që vijnë nga ato zona, një program që quhet paketa e maleve, dhe që do t'ju japi të gjitha atyre që janë emigracion dhe duan të investojnë kursimet e tyre në vendlindje, për agroturizëm, për agropërpunim, për çfarë do qoftë, një mundësi të re me shumë avantazhe të natyrës taksave, të natyrës detyrimeve dhe me mbështetje drejt për drejt nga qeveria. Kështu që ajo që unë i them të gjithë shqiptarëve që jetojnë në Amerikë ose në Europë, që kanë punën e tyre këtu, që kanë familjen e tyre këtu, që kanë vendosur të rinë këtu, nuk është kthehuni për gjithmonë, por është po të investoni kursimet tuja në Shqipëri, tek shtëpia e gjyshit, për ta kthyer atë në një agroturizëm, apo për të bërë agropërpunim, në fund të muajit do fitoni më shumë nga shtëpia e gjyshit se sa nga ai që jep punë këtu dhe që u pagun me një rrobë.